E tani mi është koha që juve të njeni me njëri prej montazherve të parë që ka Kosova, me zotrin Akif Durguti, i cili është një montazher që ka kaluar në për etapat të ndryshme të teknologjisë në fushën e montazhës. Një montazher i cili bën çdo ditë një numër të madh kilometrash për të bërë punën që don, montazhin. Një punë e cila kërkon shumë përkushtim, shumë mund dhe një punë që nga njëherë nuk është që vlerësohet edhe atë sa duhet, për faktin që njerëz nuk e kuptojnë që gjitha ato që shohin ka kaluar në përduar të këtyre njerëzve, pra montazherve. Këtë profesion kom fillu 82-ën, televizion të Prishtinës, edhe e kam dashtë me shpirt. Në bajo kohë ka qenë pak ma e vështirë, pse kushtet për montazh ishin krejtësisht tjera, dhe më dashtë me punu në terë të plotë, vetëm monitorin dhe së për para. Edhe me shirit filmit, pe dashnis të madhe ndaj profesionit, unë kam udhëtu çdo dit 134 km pa prites. Çdo mëngjes me gëzim shkojshë në punë. Do më thonë, me nxipritësha më ullë në tavolinë të montazhës, me anis me punu. Është një detaj, për shembull, një kohë jam mërzit pe udhëtimit, edhe kom vendos me lëshu. Kom konkuru në shoqat gjyetarëve si referent. Atë ditë që më kanë thirrë në intervistë, më kanë pyetë, a ke punu, ku ke punu, më thonë po, a lajëm të punu në televizion të Prishtinës. Ata mbetën, e qapulip t'i këtu të na, dhe është valla s'po mu i mo me udhëtu, adin se më ronë. Jo, më qëfar, me njerë më fshinën për i listë. Prapë kom vazhdu edhe mo se kom ndërprej kur. Ndëj, ajo ko është punu me shirit filmit, thash, deri në të të pesten, ma ndaj kem pas dalë në montazhët digitale, kushtet pak ma të mira, procesi punës ma i shpejtu, për shpejtu, edhe jonë kushtet terit si me shirit filmit, po në kushtet normale. Pendu për këtë profesion, jo kur, përveç ati rasti që jam bështirëm ka ardhë udhëtimi, mirë po me ko jam mësu edhe asë udhëtimi masë më ka pengu. E du, vërtet e du me shpirt edhe kur s'kom dasht, edhe pse kom pas oferta me ndru profesionin, po jo, i kom me besnik deri sot e kësaj dite. Ka qenë 87-ën, mas që e përfundova shkollën e mesme, asë që mendoj shë
për me vazhdu studime se nuk ishin kusht. Mirë po, qaj vit ka qenë fat për mu. Një shok i imi vjen me rilindje në dorë edhe thot televizioni i Prishtinës ka shpallë konkurs lyp bursista për montazhera, regjisora, kamermana e tjerë. Aty ka fillu me njerë qatë ditën e nesërme në autobus për Prishtinë edhe kom apliku. Edhe provimi pranus ka zxat një tre dit, besoj, një dit në Prishtinë, mandej ka vazhdu në Beograd, ka qenë diku 300 kandidatë, deri sa kem betë diku 25, gjithse. Dhe me thonë, matë mirë. Edhe, ndërta, ka qenë ky shoku që o ardhë me rilindje, Hamdi Abazi ishë kolegu jonë, edhe ai o regjistru në organizim. Në studime ka qenë shumë të mirë, në kanë prit profesorat shumë mirë. Besa ka pas do student, kolegë që s'kanë besu që na jemi Kosovarë, gjithë Kosovarë, që si njerëz, adin që s'kemi bishte. E pa mundun juve me siguri ju kanë zgjedhë pe kretë Kosovë. Mirë po me ko, kanë pa që na edhe na jemi njerëz normal si ata, inteligent si ata, të bukur po. Studimet kanë zgjatë deri më 81-ën, një vit kom pauzu 82-ën, mëndej kom apliku për punë me njerëz, e kishim edhe obligim si bursist televizionit Prishtinës, mu lajmru në punë. Në televizion Prishtinës kom me deri në vitin 90, kër në kanë suspendu pej pune të gjithve. E aty prap fati ka dasht prej njëjtit njeri. Në bisede si për më ka përmend, ka qenë aktuale në të kohë videoklubi mua. Edhe une mos largona pej profesionit. E hapi videoklubin edhe e ku majtë familjen që da 10 vite bosh pauzës, deri pas lufte 2000. 2000-ën ku ma apliku prap në RTK, kanë kërku ata punëtor të vjetër profesionit që ju kanë dashtë, edhe jo më pranu, mirë po nuk shkova. Nuk shkova se ishin shpenzimet të rrugës shumë të mëdhaja edhe si shlogaria. Po ndodhi mas 3 muje, erdhen në thirën në shpi, ki selam me ardhë nesër me bisedu për punë në televizion në 21. Unë patani për radio, po nuk kom pas dit që ka fillu, ka startu televizion. Edhe kur erda, mandej u befasova i pash kolegët e mi dvjetër televizionit Prishtinës, edhe shumë ma lehtësu për me pranu punën me njerë, edhe me fillu. Edhe këtu puna ka rjedhë shumë për bukuri, në fillim se ishim staf i vogël, si një familje. Edhe nuk e këshyrshim as orarin, pa orar punojshim të në ditën, deri natën, vonë. Ku dashke me kriju rezerva kur të starton programin, pas program. Dhe më thonë, ka qenë një atmosferë shumë e mirë, për punë. Po, me qenë si tash, jemi rritë si familje shumë e madhe, e ka hupë, është ajo atmosfere punës, veç që të bje ma rallë mu pa me njerë, se
morit edhe në hapsir, edhe në njerëz. Mirë po, elani i punës është qaj që ka qenë. Kur ka nevoj, punojmë edhe ma gjatë, për shumë, dhe i sa të krymë projektin që ka mu transmituve, të s'ka dilem. Dit që një film i një studenti, Ilir Kabashi, ka konkuru në festivalin e filmit 9-11. Unë isha në punë, orari u kry, unë isha me vetur për shtëpi. Rrugëve të Prishtinës, telefon më thirë një antar i komisionit të festivalit, a e tja ke ngërguti, po a bon me arti në calë të festivalit, jesh përbly me për montaj matë mirë në filmin, ja ku maru titullin Ilir Kabash. Jo, u sikletava filë se nuk e du publicitetin fort, e kisha hata medalë në binë me pranu shpërblimin. Ata insistonin me ardhë, une jo në fund spata qare, u ktheva hyna në salë edhe prita rendin. Në thiren, dola në bine pranova shpërblimin i skuqur në fytyrë. Dhe më dhenë, edhe ish momenti shumë i rëndësishëm, i gëzum për mu se e mora një shpërblim për profesionin tim, po në qaqu si kletava në atë moment, kur është dasht me dalë me pranu, nuk i di, vetë si i iki publicitetit. Ndër momentet ma të ronda që i kom përjetu, ka qenë viti 1990, kur na suspendun për punës, nuk e besojshë si për i qjellit, me qenë se na e pritë që ma e huzike një kod gjatë, jo, po vjen mushtria për merë televizionin, mirë po, të ishim e pamunë, po erë dita hynën në televizion, na përzun me dhunë, edhe më isha me kuptu që unë me të papun ishim 7 antar të familjes, i vetëmi i punësun isha unë. Mirë po, ju thash ma herët, më pështoj ideja ati shokut me videoklub, ashtu që nuk kom qenë në varën për këkujna kem mbijetuat kohë të randë me videoklub. Montazha si profesion, shumë pak njerëz e njofin, edhe e din, se edhe në film, për shembull, kur kush nuk i shkon mendja për montazh, nuk e vren montazhin, se ai thellohet në ngjarje të filmit, edhe tjerat nuk miret me tjera punë. Djeri sa në botë, edhe në botë, po edhe të na, profesioni vlerësohet shumë, sepse një montazher i mirë ta formon një emision, apo një dokumentar, reportaj, shadosin në film. Dhe më thonë, edhe në qofë se ka mangësi në gjirin, gjithmonë thuhet, hajtë se në montazhe regulojmë këtë punë. Qaqë është e vlefshme.
pas lufte, kur u hapan televizionet, 1, televizion 2, 3, 4, 5, plot, kish nevoj për montazhere. Në përdur tona këtu në 21 kanë kalu një numër shumë i madh i tynëve që i vishin në praktik me kohën shkep në për televizionet tjetë. Edhe djemëve të ri ju kisha preferu ta shion kushtë me mundet vetë shpi mu aftësu për montazh ki tutoriala për montazh. Mirë po kur se kisha të kjarë pse Akademia e Arteve nuk e hapi degën e montazhit të filmit televizionit. Ba, ka qenë nevoje shumë e madhë. është një profesion shumë i bukur. Për ata që e dojnë.